Kozaku pyetet live a është pajtuar ai me Fabion, ndërkohë që personi që ka qenë në live me të ka thënë që është e mira të mos përgjigjet, por Kozaku duket se tashmë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ka hedhur poshtë të gjitha aludime dhe fjalët që thuhen për të, duke treguar se po, është pajtuar me Fabion, duke treguar dhe pohuar me gojën e tij se ka qenë ai fajtori dhe i ka kërkuar fali dhe gjërat tashmë mes tyre i janë stabilizuar, duke se tashmë është më i qetë për sa i përket sherrit të bujshëm që Kozaku pati me Fabion disa muaj më parë.